Qa është kjerë, thash, këtu më gati, mami, thash. Jo, mami, thash, që herë, thash. Thash, kjo ka herë, mami, thash, kjo herë, si, që e të mërshë, me thash. Si ka mësi, thash, të ma bësh, mami, të këtë gjonë, thash. Të regoj nusja që të kështë edur helmë? Pa, me të regoj. Thash, e mami, thash, ko e mërë këtë helmë, thash, te. E ka mërë këbabi. Për që arsyre, thash, ma hodhe mami? E jo, thash, kom dësh ma e pa për arsyre të mira, thash. Të personalet vetës time, thash, trupit tim. Mami, thash, pije te, thash. Ja, thash, unë nuk e pije. Pije, mi, thash, te, një, thash, pësa ma e pije, thash, gotë në kozit, thash. Pa thash, kërë ka për personalet për trupit tim, pësa se pijeve, thash, te, pa ma hodhe mami, thash? Pësa ja hodhe mami, thash? Këtë helmi. Si shkoni nuse vjerë? A keni patur grindja, keni patë zënë? Jo, asni grindja, asni loj sheri, asni loj problemi, asni gjo. E kam majtë super goce. Jo nuse qoni, pa unë kam fukë qonin tim, e kam majtë topër. Kërë gjëndje keni, a jenin puna, keni të ardhru, a s'keni? S'kam të ardhna kërkuni. Qa të ardhna shkum? S'kam ku të përnej. S'kam ku të Ku të shkoj, ha? Se ne mirë një të shkoni, qëfar bënit bashkë? Si i kaloni ditën të dyja? Punën, aje me fjallë kë shpia, unë kë toka. S'kina pas me fjallë, asë nuk i kam partit një herë, asë e nusë, ti thamë një herë një gjënë, një lafët të keqë me fjallë. Mami, sa të kesh të akatin, sa të kesh fuqin të atë me ponu, sa të kesh dëshirën të me ponu, sa ka ti një kush, aja që të dush me bënë? Për të hangër, për të veshme, për të mathme, i kam thonë, mami, që të dy shpirti me hangër, që të dy shpirti me vesh, që të dy shpirti jetë mi fjallë, ti je lirë. Je lirë, mi mami, thash, që të dush ti? A më bandë telefon, a fliste me ndokënd, a fliste me të shoqin, me kë fliste, që fa ndote? Telefonin nuk ka pas fare, he? Telefon ka pas buri, mi fjallë, kjo buri, he? Qa të fali une? Të fali une, ato të si më ka bo muaj të fali une? Në goca ime të jetë, goca ime personalet, thash në një, të bëjt të vërpime, unë gocën time nuk ka fali.